Po vazhdonin me pas ditë në tribunë në shkoha për bisedën e dytë në studio. Kam të ftuar kompozitorin e mirë njohur, zotëri Zeqëria Ballata. Do flasim për ditët e muzikës kosovare që ka nisur pra kë festival në Mbrëm, kjo loj organizimi kushtuar pra në Terezës. Për përmbajtjen dhe detajet të tjera, keni rastin të kuptoni me vazhdim. Përshëndetje, mi Mbrëma. Përshëndetje dhe të mjetë. Mirë sërdhët. Si gjitha. Fillimisht nga të rego, si kaluat Mbrëm? A ishin ashtu organizimi si që e keni paraparë për të nisur një natë të tilë të rëndësishme? Po, organizimi ishte si që kemi paraparë, këshilli artistik, po pjesërisht nuk janë informuar të gjithë që zakonisht të vinë. Ishte një mramje solistike, sepse nga ndëgjues të ndryshëm kanë edhe afinitete. Shpeshherë po qesen ansamble të mëdha, u duket shumë njerëzve se është muzikë më interesante që s'është thënë, po. Ose anasjeltës, kur vetëm një instrumentist, po, që mund të jetë krejtësisht e kundërta. Po. E ishte fjala për një virnist të mrekullueshëm nga Shqipëria, por që ka mbi një decenie që vepron në Spanjë. Është një virnist që i t'i kalon për masat gjithë kombëtare. Po. Është ky Florian Vlashi. Për Florian Vlashin, ashtu. Për një familje të njohur intelektuale, për ndryshe, nga jugu i Shqipërisë. Cilat ishin përshtypjet e tija për natën e mbrëmshme, si u ndi dhe me që ka pritur me siguri me shumë dëshirë ftesën? Po, po, përshtypjet në përgjithësi kanë qenë të mira, për arsye se ajo pjesë që ka ardhë ka qenë nga radhët e kryesisht profesionistëve, muzikëtarëve, pra, kompozitorëve, pedagogëve, e kështu me radhë. Po, si zakonisht, çdo interpret, çdo pavarësisht prej drejtimit që ka, e ndin vetëm më mirë kur është plot salla. Po, e kështu. Po, megjithatë, siç thonte një kompozitor i njohur italian, thonte për mua si kompozitor muzikës bashkëkohore, mjafton të jenë edhe vetëm tre pranishën për të ndigjuar muzikën, që do më thonë se pas ka të interesuar. E pas taj numëri që fa është, po... Dhe kushe të qënë, është diçka tjetër. Ashtë, po. Mirë, është thashën në fillim, i është kushtuar në Terezës edhe ky festival. Ka pasur shumë aktivitete këtë vetë që kanë shënuar muajtë në Terezës. Po, ashtu është. Po të vajë se gjdo edicion i kushtohet një personi dhe një personajit të nësishëm. Po, ashtu. Se e përzgjadet në Terezës? Ashtu, i kushtohet në Terezë për arsye që dihen, por ka një, si thush, një qështje të veçanë këtu, për arsye se të gjitha veprat, jo i tërë festivali, por të gjitha veprat që janë të kompozuara, janë shkruar në të shumë të në rasteve, nga porosia e kompozitorëve, e shoqatës kompozitorëve, prej poetëve që të bëjnë poezi kushtuar në Terezë, porositur nga kompozitorët. Dhe elementi tjetër është se disa nga tekstet e këtyre veprave, që janë për zan, ose për kor, apo dhe zan dhe orkestrë e kështu me radhë, po edhe ato janë të kompozuara prej teksteve të porositura, respektive të poetëve tonë, apo të nënës të rrezë. Dhe elementi tjetër është se kjo numër veprash është për rrethanat tona, është shumë i madhë. Në një mbrëmje, për shembull, jenë 9 vepra kushtuar nënës të rrezë, në mbrëmjen tjetër jenë 16 vepra. Janë edhe disa që nuk kanë arritur, po
të vehen për arsye të ndryshme se s'janë gjetur ose kështu, po partiturat si themi. Po, po. Po. Mirë, përmbajtja, cila do të jetë dhe do të zgjatë 6 net, nëse nuk gaboj, po. Lokacionet do të jetë ndryshme, në 3 lokacione po. Do të organizohet. Po. Te kisha Shëndou, që është një kishë paksa me vogël, një ambient me i përshtatshëm për ansamblet të vogla, 2, 3, 5, e kështu me radhë. Mbahen, pra, ishte mbramja solistike me vepra, gjysa veprave nga kompozitorët nga Kosova dhe gjysma tjetër, po, nga kompozitorët shqiptarë, nga Shqipëria. Në mbramjen tjetër, mërë pjesë një trio celebre, që kuajtër, jenë tre interpretë shumë të njohërë, flautiste, pianiste, violoncelliste, po, të cilit e ekzekutojnë gjithashtu veprat të dy anëve të krahut kombëtar. Po. Pastaj është mbrëmja tjetër, është mbrëmja me këngë korale për pionier ose për fëmijë. Ata nuk janë fëmijë 5-6 vjeçar, janë pionier, po të shkollës ultë muzikës, dhe është me interes sepse janë dy kore, njeri është nga shkolla ultë muzikës e Prishtinës dhe tjetër është nga Ferizaj. Pastaj kemi një mbramje, një pasdite, një të tribunës muzikologjike, nga dy pjesë përbërë, njera i kushtot gjithashtu në Nesterez me punime, po si frimzuese për bërjen e veprave nga gjinit të ndryshme. Jenë 6 tema, 6 kumtesa të studiuzve muzikorë, kurse B tema është pastaj me 5 kumtesa për 4 kompozitorë dhe një pedagoge, që janë gjithë antarë të shoqatës. Dhe janë 80 vjeçarë, njëri për të cilëve fatjesisht nuk kanë ndërtë gjallët, por i mbush 80 tani. Qenë kam jaftë në gjeshur. Po, pastaj është, pardon, është dhe mbramja fundit, është mbramja e Orkestrës Sinfonike të Filharmonisë së Kosovës, që ekzekuton 3 vepra nga këta të 5 që jenë 80 vjeçarë, dhe një vepre e huaj që e përmbyllë, ku përveç orkesës jenë 2 solistë tonë të ri, të njohur, dhe me perspektive. Po, e keni pasur vështirë të organizoni gjithë këto vepra të rëndësishme dhe personat e rëndësishme të gjeni për qenë pjesë e kësi festivali? Po, festivali ka një traditë, është i themeluar në 1979, deri përfshirë dhe 91-shin. Nga 92-shi ka pas një vargë vitësh, si që dihet nga rrethanat, një ndërprerje. Pastaj është pas pavarësisë, e kemi ri gjallëruar dhe vazhdojnë, dhe po thonë, më tërë. Po, a do të kemë do një mirë njohje, shpërblema, apo diçka ngjajshëm në natën e fundit që do të përmbyllni? Po. Do të dorëzohen 4 autorëve mirë njohje, jo të pestit, sepse nuk është ndër të gjallë. Do më thonë, dorëzohen 4 autore për arsye se ata ende veprojnë. Po, e kështu. Por, të tjetët që është, që nuk gjindët më ndër ne, i ekzekutohet vepra. Po. Po, e kjo është. Dhe këte e bëjmë, saj për këtë për vjetorve, bëjmë regullisht. Regullisht, po, me që Kosova dhe Shqiptarët përgjithsisht në krasi me popujt e tjerë që kanë tradit disa qindra vjeqare,
Po nuk jemi në atë pozitë, prandaj është një lloj nxitje, nxitje për të kompozuar, për të ekzekutuar, për të realizuar dhe shikuar arritjet dhe propunën e përgjithshme që bëjnë si profesion të ngushtë që kanë. Gjithsesi, jemi në fund të bisedës, por do doja gjithsesi të flasë edhe pak për shoqatet e kompozitorëve të Kosovës. Po. Si është duke funksionuar, cilat janë problemet që po i përcjellin? Po, po, shoqata ka probleme nga një fakt i përgjithshëm që pas 91-shit, shumica e shoqatave i kanë ndërprerë veprimtarin. Kjo është kyçe që kanë ndiku në shoqata. Ndonse kanë qenë shumë aktive, të përkrahura nga atyre krahina, do të thonë, nuk ishte atyre, po Po ishte institucioni kyç që i financonte, tash është ministria. Ishte edhe tja një ministri e vogël. Po, një problem tjetër është se, do më thonë, në ndërkohë kanë ndodhur shumë qka, do më thonë, sidomos në vitet 90, të tërë vitet 90, edhe kjo kanë ndikuar edhe për shpërndarjen e krijuesve, përgjithsisht, jo vetëm kompozitor. Po, dhe nga ana tjetër, tani nuk janë vetëm shoqatat, që janë shoqata profesionale, që duhet përkrahur shumë, e që përkrahen, për dhe, por ka një mori, organizatash të tjera, private, të ngushta, jo gjithë një profesionale kështu, që ngarkojnë financimet, kështu që ato financimet pastaj ndahën, duke u zvogëluar, si duket. Po. Është dhe si pasoj që pakës ka është mjaft, si të thush, në zgjerim çështja e mos interesimit të problematikave shoqërore, profesionale në resort të ndryshëm, që ishte më përpara, një entuziazëm shumë i fortë dhe më zemërgjërsi, ndaj kolegialitetit, punës, përkushtimit e kështu me radhë. Mirë, ne jemi këtu në fund, biseda jon do të ishte edhe më gjatë, po të kishim hapësirë mediale, por shpresoj dhe uroj të takohemi edhe herave të tjera. Po, me gjithë dëshirë, ju faleminderit për ftesën. Të dëshiroj punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit gjithashtu dhe juve.